E ti je i sigurt se nëse punët me Zotin i rregullon, ka për t'i rregullu Zoti punët me të gjitha. E nëse punët me Zotin nuk i ke mirë, vallahi bilahi ka për ta dhonë Zoti ke gruaja, ka për ta dhonë Zoti ke fëmija, ka për ta dhonë Zoti ke komshiu, ka për ta dhonë Zoti ke pasunia, ka për ta dhonë Zoti kudo. Pse? Sepse ti nuk pranon pak paqe. Ti sikur i thu Zotit me mosrregullsinë tënde në namaz, s'ta kam nevojën se ja dal vet. A, ja del vet. Vazhdo pra, meru. Meru vet. Dili në fund. Si më ja del vet? Kush je ti që ja del vet? Kjo botë ka një Zot, ai është Allahu. E të gjithë ne kemi nevojë për të. E ti je i sigurt se po e pate mirë me të, t'i menaxhon ai të gjithë. E po s'e pate mirë me atë, për Zotin e madh, pjella jote të kthehet mallkim. Dashnia jote të kthehet në armiqësi. Pasunia jote të kthehet në dëshpërim. Dhe pushteti yt të kthehet në vaj. Qofse ti me Zotin nuk i ke punët mirë, qofse ti me Zotin nuk do të takohesh.